Haide mă, bur, haide. Haide, mă, bur, haide, mă, spune atunci, mici. Haide, ce să zicem? Haide. Ce să zicem? Cu doi chevajti, i mes, ki New York, i mnodhë gjithë ambasadorët e gjithë botës, dhe i qoj e tje, kjo e ka njërës, ka erdi këtu. Tani, i dashur, të dëgjova, të dëgjojmë zotrinë. Po, vazhda. Asha i dut, pik më rojnë. Po, pse asha i dut, që ka vjetër? Gjitha, gjithë Shqiprinë. Ti, prej sa kohë është i emigrant këtu? Të në të njëshi. Nga je, nga cili shet? Elbasani. Këthe, vjen shpesh në Shqipëri? Shkoj. Si duket Shqipëria, ka përmirësime? Ja, ma e s'ka pa i kilometr rrug. I kilometr rrug s'ka pa, na. Tani ke ardhur për të protestuar sot? Po, po. Pa, ta ka ma. Ke frikë se mos ka do incident? Mos... Qa incident? Incident, incident. Aba ja, nuk je për atë punë. Ja, s'ba jetë. Jem 70 vjetë zburë. Po, s'ka kështu. Ti që kanali... Unë jam Euro News-i. Faleminderit për intervistën. Faleminderit. Faleminderit ti. E vlerësoj. Protest simbolik, zotëri. Ti më shpreh që ka ardhur për protest paqësore. Në vërtet. Vazhdoj të jemi në Porto Palace Hotel, njerëzit janë duke, s'ka nuk ka problem, njerëzit janë duke u futur brënda, një numër absolutisht i madh njerëzish deri në këto momente. Gjencil, të pyes pak edhe për media në bllokuar, lutem. Në vendet ku do të jenë të ulur. Për media në bllokuar, po, nëse na sjaron dot. Ka patur në fakt dy gazetare nga Shqipëria. Po pa tjetër, në fakt, ende nuk dihet në fakt ky lloj incidenti mund ta në çonse mund ta cilësoj të tillë. Ka qenë dy gazetare shqiptare të dy televizioneve shqiptare kombëtare të cilat janë ndaluar për afro 4 orë në doganën e kristapologjisë në kufi me kapshticën. Sipas autoritetet greke, pikërisht këto dy media duhet që fillimisht ishin të autorizuara nga Ministria e Jashtme shqiptare, e cila duhet të bënte një komunikim me Ministrinë e Jashtme greke për sa i përket pajisjeve profesionale, kamera dhe jo vetëm, pra sipas autoritetet greke, cilat unë i kam pyetur her pas herë ditën e djeshme, nuk qëndron dhe problemi përsa i përket gazetarve, po përsa i përket kamrave profesionale. Hëxhan.